është e treta herë brenda një kohe të shkurtër që katedralja Ngjallja e Krishtit në qendër të Korçës sulmohet nga hajdutët. Ata kanë hyrë në katedrale gjatë ditës dhe kanë qëndruar të fshehur derisa objekti është mbyllur dhe kujdestari është larguar, thot At Ilia Kotnani. Më pas, kanë thyer dhe dëmtuar dy prej arkave ku grumbulloheshin të hollat e besimtarve, duke e përvetësuar një shumë prej 20.000 lekësh të reja, nga vërat që Mitropolia destinon për mensën e të varfërve. Për neve nuk vlen shumë ana materiale si që ju llogarisni ju, për neve vlen ana morale, ana e njerëzve që kryejnë aktet ndaj një objekti të shenjtë të kultit. Më tepër se vlerat monetare, kleriku ortodoks ngre shqetësimin e rasteve të shumta të dhunimit dhe dëmtimit ndër vite të objekteve të kultit të gjitha besimeve, edhe pse katedralja ka masa të larta sigurie, duke përfshirë edhe kamerat, policia nuk ka mundur të gjejë autorët, edhe pse vjedhjet ka ndodhur në qendër të qytetit. Mitropolia e shenjtë është tepër e shqetësuar, sepse në periudat të ndryshme, vala e vjedhjeve, e grabitjeve, e dhunimeve vazhdon të ndihet edhe sot. Pas ngjarjes, policia lokale njoftoi se po vijnë hetimet për identifikimin e autorëve të grabitjes së katedrales, të cilët dyshohen të jenë ndacak, që hynë nëpër kisha si besimtar dhe dalin si hajdut. Tre ditë më parë në Zvirin, u vodhën të treja kishat e fshatit, ngjarje që vazhdon të mbetet pa autorë.